thuash mami. Thuaj mami. Punë e bukur. Tani do të themi babi. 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 Bravo! Punë e bukur. Kjo është duartrokitje. A mund t'i duartrokisësh duart e tua? Duartrokasim! Jej! Tani do të bëjmë një lojë të vogël. Jemi gati? Një, dy, tre. E pikabu! Kuku! Ku është Lulu? Pikabu! Ta! Poshtë shallit! Kuku! Ku është Lulu? Ta! Pikabu! Poshtë shallit! Sërish. Pikabu! Ku është Lulu? Ta! Poshtë shallit! Jej! Pikabu! Unë të shikoj ty! Pikabu! Ja ku je! Ngrejmë duart lart. Dora, duar, dora, duar. Sa gishta kemi tek duart? Kemi një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, 8, 9, 10. 10 gishta. Hey. Ku i kemi sytë? A ja ku janë sytë? Syri, sytë, syri, sytë. Po hunda, ku është hunda? Bojmë, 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 bojmë. Ja ku është hunda? Ja ku është hunda? A mund ta prekësh hundën tënde? Bojmë, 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 bojmë. Good job, punë e bukur. Po goja? Ku është goja? Ja ku është goja? A, goja. Goja. Punë e bukur. Po veshët? Veshi. Veshi. Veshi, veshët. Veshi, veshët. Po flokët, ku janë flokët? Ja ku janë? Ja ku janë flokët? Flokët. Mund të thuash flokët? Flokët! Bravo, punë e bukur! Tani do të këndojmë Peekaboo në versionin origjinal në anglisht. Mm -hmm. Jemi gati? 1, 2, 3. Peekaboo, peekaboo, I see you, I see you, I see your button nose, see your tiny toes. Peekaboo, peekaboo. Good job! Këto janë gishtat e bebit, dora e djathtë, dora e majtë. Këto janë sytë e bebit, syri i djathtë, syri i majtë. Kjo është hunda e bebit, e vogël e vogël. Këto janë buzët e bebit, të vogla të vogla. Këto janë këmbët e bebusit, të vogla të vogla. Dhe ky është barku i vogël, ku mami.